306.2 milion lek ose afërsisht 2.2 milion euro është kosto e zbatimit të planit kombëtar të veprimit të hartuar nga Qeveria Shqiptare dhe Këshilli i Evropës për mbrojtjen e komunitetit LGBT. Financimi do të bëhet nga Këshilli i Evropës, buxheti i shtetit dhe donatorët. Grupi punës udhëheqet nga Ministria e Mirëqenies Sociale, përfshin disa ministri të linjës, përfaqësues të komunitetit dhe shoqërinë civile. Plani i 4-vjeçar ka për qëllim mbrojtjen e komunitetit LGBT nga diskriminimi dhe garantimin e të drejtave të tyre. Ky projekt vlerësohet si ambicioz nga përfaqësuesit e komunitetit LGBT, pasi personat që kanë orientim të njëjtë seksual përballen me homofobinë, diskriminimin në sektorët kyç si arsimi dhe shëndetësia. Kristi Penderi pohon se bullizmi është fenomeni më i përhapur aktualisht në shkolla, që detyron rreth 70-80% të këtij komuniteti të braktisin institucionet arsimore. Fenomeni bullizmit që detyron shumë të rinj të largohen nga shkollat, nga mungesa alternativave për të përballur me ngacmimet. 78% e njerëzve që përfundojnë në shelter janë njerëz që kanë braktisur shkollën për këtë arsye. Për Ministrinë e Arsimit, sfidat orientohen drejt përmirësimit të kurrikulave, orëve të hapura të mësimit dhe trajnimit të mësuesve. Ngritja e institucioneve do të krijojë mundësinë që të mos kemi më fëmijë në rrugë, fëmijë që punojnë, fëmijë që shfrytëzohen edhe në drejtim të orientimit seksual, dhe kurrikula e re që ne tashmë kemi futur si modul për edukimin seksual bëhet shumë i suksesshëm për të realizuar procesin. Ministri Klosi shprehu angazhimin e tij për mbrojtjen dhe garantimin e të drejtave të personave LGBT. Angazhimi solemn Ministrisë së Mirëqenies Sociale dhe Rinisë për të siguruar dhe mbrojtur garantimin e drejtave të gjithë komuniteteve në Shqipëri, duke punuar çdo ditë në mënyrë të ngushtë me vetë ju, përfaqësues të shoqërisë civile, organizatat. Ende nuk ka një shifër zyrtare se sa është numri personave me këtë orientim seksual në vendin tonë, megjithëse organizatat ofrojnë si shifër numrin 900 persona. Një studim i bërë nga ambasada Pink tregon se 75% e administratës së pushtetit qendror dhe vendor nuk janë trajnuar ndaj të drejtave të këtij komuniteti dhe 12.9% nuk kanë informacion për personat LGBT.